ai shumë rezistencë. Çfarë ndodh? Sepse mua bëra një pyetje, edhe cila është pengesa juaj më e madhe për të arritur atë që ju doni. Dhe shumë nga komentet ishte për shembull, nuk arrit dot përfundimin e dëshiruar, vonohem të kryej gjërat, nuk po arrit dot suksesin te biznesi, duhet kohë dhe vuajtje që të arrij gjërat që dua. Domethënë është realisht domethënë një proces nga pika ku ne jemi deri atje ku duam të arrim. Dua ta shpjegoj tamam se çfarë ndodh, që pastaj të arri të teknika, dhe nga teknika pastaj do ju them edhe atë Chelsea-n, e kam marrë edhe këtë Chelsea që mos të haroj, cili është ai Chelsea që na do na ndihmoj të ecim përpara dhe të zbatojmë të gjitha ato çdo gjë që ne kemi mësuar dhe të integrojmë atë që është në të vërtet vetja jonë e vërtet. Tani çfarë ndodh? Domethënë, në qoftë të se ti do të arrish nga kjo pikë, nga pika A, nga atje ku je, deri tek rezultati, duhet për shembull, unë këtë e kam quajtur pika ku je, e kam quajtur vetja jote e vjetër. Pse e quajta vetja jote e vjetër? Sepse do t'ju tregoj pastaj, domethënë është stadi ku je aktualisht. Domethënë të gjitha ato ndjenjat që ke, të gjitha pengesat që mund të kesh, të gjitha njerëzit që mund të pengojnë ose situatat kufizuese, të gjitha gjithçka që ty për shembull aktualisht nuk të pëlqen, unë kam quajtur vetja e vjetër. Dhe tani ne po mundohemi që të arrijmë një rezultat. Po rezultati mund të jetë një biznes shumë i madh, mund të jetë një punë, mund të jetë janë shumë gjëra. Atëherë çfarë ndodh? Rezultati është shumë shumë i madh, edhe është si një tren. Rezultatin që doni të arrini mund të jetë si një tren i cili po ecën me 200 km në orë. Imaginoj një tren që ecën me 200 km në orë dhe ti faktikisht nga një asa sa po mund të jesh ngritur nga divani. Imagino me një shpejtësi shumë të ullët, je duke ecur, je po përpiqesh që të kapësh një tren që ecën me 200 km në orë. Dhe edhe sikur ta arrish, për shembull ka njerëz që thjesht fitojnë lotarin. Çfarë do ndodhi domethënë? Pa ndryshuar, nëse ti je i njëjti person, çfarë ndodh, ti merr me vete të gjitha ndjenjat e ulta. Pra, të gjitha ndjenjat e ulta ty të shoqërojnë, merr me vete nga situata ku ishe në situatën e re ku shkon. Për shembull, e keni parasysh, nuk e di kush nga ju ka emigruar për shembull, ndodh shpesh që ti mendon se po të ikin nga ky vend, u ndosht shpëtoj. Dhe okay, në rregull ka shumë raste që me punë, me përpjekje, pas disa kohësh, vërtet që rregullohet situata, po nuk ndodh shpëtimi direkt, sepse të gjitha ato ndjenja, të gjitha ato problematika të brendshme apo të jashtme që kishe kur ishe në Shqipëri apo kur ishe në vendin ku jeton dhe ke emigruar, i ke mbartur me vete. I mbart me vete është e njëjta gjë. Ti e mbart edhe kur ke sukses, ti e mbart jetën. Ti e mbart me vete të gjitha ato ndjenja. Të gjitha ndjenjat i mbart me vete. Dhe çfarë ndodh, domethënë, pse ne duam të arrijm gjëra? Kemi dëshira, duam të arrim diçka, sepse qëllimi jon, përveç shumë gjërave, janë edhe ndjenjat. Ne duam të ndihemi mirë, duam të ndihemi të vlerësuar, duam të na rritet vetbesimi, duam të na hapen rrugët, duam të ndihemi që ka mundësi pa fund. Dhe, po, edhe shërimi, duam të shërohemi. Pra, është një rrugëtim i cili ka një specifik, në mënyrë të tillë, që ti të arrish të rezultati dhe të shijosh të rezultati, jo të arrish të rezultati dhe pastaj të shoqërojnë nga mbrapa të gjitha të ndjenjë të këshia, edhe asë mos të shijosh fare, sepse ka shumë njerëz që arrin shumë sukses, po ndjenjët i kanë marrë me vete, dhe ti po nuk pastrove nga ndjenjët, të tua, qaj dua unë këtë, unë në fund fundit është rëndësishme që unë të ndjenjë mirë, është rëndësishme që unë, familia dhe normal, do më thënë, gjithë rethi pasaj ndjenë, po që rëndësi e ka çdo lloj gjëje që ti arrin, qofse ato ndjenja të ulta i merr me vete, qofse vazhdon të vuash nga ankthi, stresi, depresioni, çfarë përparoje në jetën tënde. Prandaj ajo që është më e rëndësishme është për shembull që ne të krijojmë një vete të re. Domethënë transformimi nga vetja e vjetër
kalon nga vjet krijimi vetes së re. Pra, ne duhet të krijojmë një identitet të ri. Një identitet të ri për veten tonë, një vete të re. Dhe në momentin që ti e krijon atë identitet të ri për veten tënde, çfarë ndodh? Krijon ndjenja të reja, mendime të reja, dhe janë këto ndjenja të reja do të bëjnë të ndihesh i plot, do ndihesh. Çfarë bëni me komentet? Okej, okay, në rregull, ja po qetësohemi. Atëherë në momentin që ti arrin të krijosh një njerëz të ri, çfarë është njerëz i ri? Dhe sot meditimi surprizë është për ta përdorur teknikën e rishikimit për të integruar pikërisht të person të ri, të vetë tënde të re, të njerëz të ri. Sepse është kjo pikë e cila mungon. Është kjo pikë e cila, domethënë, ty të ka munguar komplet gjithë kësaj kohe. Je përpjekur për shembull që të realizosh të fitosh një punë, të shkosh në një konferencë dhe të flasësh, po ke ankth ose ke mungesë vetbesimi. Pse? Pse nuk ka rezultuar me sukses? Sepse nuk ke krijuar një njerëz të ri, një njerëz i cili ka vetbesim, ka njerëz i cili për shembull nëse je i paorganizuar dhe vazhdon akoma që je përpjekur me të gjitha mënyrat. Me të gjitha mënyrat që të gjesh forma të reja organizimi, po të gjesh zgjidhje të reja, po nuk arrin dot suksesin, pse? Sepse nuk ke ndryshuar konceptin që ke për veten. Ti vazhdon thell brenda vetes tënde, vazhdon ta kritikosh veten, vazhdon të mendosh keq për veten, vazhdon të thuash po jo se unë smundem, të gjitha ato gjëra unë i kam shkruar, komplet të gjitha i kam këtu. Vazhdon të kesh emocionet e ulta në trupin tënd. Dhe pa i liruar ato emocione, pa i çliruar, pa integruar dhe një personalitet të ri, është e vështirë që ne të arrim ato që duam kollaj, më thjesht. Do na duhet punë, po edhe në qoftë se arrim, prap do marrim me vete gjithë ato emocionet e ulta dhe do e ndjejmë më shumë ato emocione sa nuk do na shijojmë më. Tani çfarë ndodh? Edhe një gjë tjetër. Nga që më keni thënë shumë për pjesën ndjeni të blo, për pjesën e ankthit, mungesës së mbështetjes, vetbesimi ulur, paqartësia dhe janë gjëra që janë reale. Unë çfarë do sugjeroja në të gjitha rastet që ju keni një pengesë sado të vogël tek vetja juaj për të realizuar diçka, identifikoje, shife cila është ajo pengesë. Edhe bashkë e pamdo, më thërë ju pyta në story, edhe tani që jemi të gjithë bashkë, qëfar me ndonë se cila është ajo penges, qëfar me ndonë se ty të pengon, të gëvetja jote, për të arritur atë që do. Dhe mund të jetë vetëvlerësimi, paqartësia, kisha shumë të mungesa durimit, mungesa disiplinës, janë shumë gjëra që të blokojnë. Po ne do marim, ne punojmë hap pas hapi. Pra ti do zgjedhësh vetëm një gjë. Unë te meditimi do të përmend shumë gjëra, po ti, unë do përmend shumë gjëra pozitive në fakt në fund, po ti tani, tek pjesa e pengesës, dua që të mendosh vetëm për një gjë. Cila është ajo gjë që ti mendon se të pengon? Po edhe në qoftë se janë njerëzit e tjerë, mendo për veten tënde për këtë moment, në këtë qast. Ti si person, çfarë është ajo brenda teje që të pengon të arrish atë që do? Dhe këtë gjë ndjeje të kundërtën. Në qoftë se ti ke për shembull vetbesim të ulur, atëherë imagjino një person që ka vetbesim të lartë edhe ndjeje se ky person je ti. Në këtë moment, ti, në qoftë se do kishe vetbesim të lartë, si do ndieshe, si do silleshe, si do veproje, ose në qoftë se e zëm do të kryosh një biznes të sukseshëm, ishte edhe një nga pengesat, ishte se mendoj se nuk mund të kryoj biznes të sukseshëm. E kundërta e kësaj, kush është e kundërta? E kundërta është që ti ke kryuar tash një biznes të sukseshëm, dhe në integroje
si në aspektin psikologjik, integroje tek vetja jote, brenda teje, është një njeri cili tashmë e ka krijuar një biznes të suksesshëm, një njeri cili tashmë e ka arritur atë që ti do të arrish. Po ky njeri, çfarë ka bërë? Çfarë librash ka lexuar, çfarë njerëzish ka ndjekur, çfarë shoqërisht ka krijuar, çfarë si ndihet, cilat janë ndjenjat që ka, cilat janë veprat që bën, sepse veprat janë ndryshe. Një njeri për shembull që ka një biznes të suksesshëm ka vepra komplet të ndryshme nga një njeri që nuk e ka biznesin e suksesshëm. Vepra ndryshojnë. Pra janë shumë gjëra që ti mundesh që tani në këtë moment ti integrosh, po pastaj ke nevojë të veprosh. Ke nevojë për shembull nëse do të realizosh diçka. Çdo lloj gjëje që ti do të realizosh, gjej një njeri, një njeri që atë gjë e ka realizuar dhe studioje, lexo biografinë, shiko se çfarë ka bërë, cilat janë hapat që ka ndjekur. Dhe fillo bëj një plan, planifiko për veten tënde. Po nuk mundemi të arrim, si e thash, nga kjo pikë deri te rezultati i madh, në qoftë se ne ende kemi ndjenja të ulta, sepse është një hap shumë i madh. Dhe këshilla ime do ishte që ti ta ndaje në pjesë të vogla. Do me thënë, ndaje në pjesë të vogla, ndaje në pjesë të vogla fare. Për shembull, është vetja jote e vjetër, vetja jote e re për shembull. Ke nevojë të krijosh më shumë vetbesim tek vetja jote e re, atëherë çfarë do bësh? Do krijosh tek vetja jote një imazh që ti tashmë je një njeri me vetbesim, një njeri me vetbesim të lartë. Por çfarë do bënte ky njeri me vetbesim të lartë? Cilat do ishin veprimet që ky person kryen? Dhe këto veprime në fillim fare, kur ti e bën si ushtrim që ti fillon të transformohesh si njeri, nuk duhet të jenë shumë të mbëdhaja. Domethënë kur ti punon me diçka, me vetbesimin për shembull apo me të folur në publik, nuk mundesh të dalësh nga pika ku je, të dalësh direkt përpara 10.000 njerëzve. Nuk mundesh ta bësh, po mundesh ta bësh me hapa shumë të vegjël. Edhe për personat që më kanë shkruar te misun, as nuk ngrihem dot nga divani. Shiko, ngrihu nga divani, provoj një herë në momentin që ti gjatë ditës ngrihesh nga divani, mendoje që pata sukses, krijon ndjenjen brenda teje të suksesit, që bravo, ja dola, sikur një gotuj të pish. Sa do poshtë që të jesh, nuk ka rëndësi. Sa do poshtë që të jesh, ti mundesh të bësh një veprim. Një veprim i cili simbolizon veten tënde të re. Edhe sepse në ndonjëherë neve kemi një koncept të gabuar, por gjëra që duam të arrim, nga që i mendojmë shumë të mëdhaja, nga që gjithmonë e krahasojmë atë se çfarë do thonë të tjerët, është e rëndësishme të kuptojmë se ndjenja e suksesit në sistemin nervor mund të instalohet me çdo lloj gjëje. Do të thënë sistemi jot nervor nuk e kupton se sa e madhe është ajo gjë që ke arritur. Mund të jetë edhe shumë e vogël, thjesht që të pish një gotë ujë dhe ta ndjesh brenda teje që okay, në rregull, unë tani integrova ndjenjën e suksesit se bravo, u ngrita, bëra këtë, shkova këtu. Çdo lloj gjëje që të bësh ti gjatë ditës, shënoje si sukses, sado e vogël që të jetë, mos e anashkalo, çdo lloj gjëje gjatë ditës, shënoje si sukses. Dhe ditë pas dite, çfarë do bëj kjo? Do ndërtoj brenda teje ndjenjën e vetbesimit, ndjenjën e vetvlerësimit. Do filloj të shtohet besimi tek vetja jote, sepse ti do e ndjesh që, okay, në rregull, un isha aty për veten time, okay, u ngrita nga divani. Kaq, një diçka e vogël fare, e bëra këtë për veten time. Dhe ditë pas dite, nuk do e kuptosh fare se sa shumë gjëra ke për të bërë. Dhe nuk do e kuptosh fare se sa shumë ke ecur dhe ke përparuar. Janë pikërisht ato hapa të vegjël që ndërtojnë rrugët e reja nervore, sepse ne ngjitemi me shkallë, hapa sapi, kështu çuk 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 çuk, nuk shkojmë domethënë nga këtu dhe të hidhemi domethënë komplet direkt tek ai treni që ecën me 200 km në orë. Kemi nevojë që tek zhvillim personal nga janë duhet që të marrësh një herë një tren që ecën me 10 km në orë, pastaj 20, pastaj 40, 50, 60 edhe kështu me radhë.
hap pas hapi. Kjo është mënyra se si ne ndryshojmë sistemin nervor në mënyrë të qëndrueshme, sepse ndryshe nuk do ishte qëndrueshme. Do vendosje objektiva shumë të larta për veten tënde dhe nuk do mundje t'i arrije, nga ana tjetër do filloj të kritikoje veten që pse nuk po i arri. Pra çdo gjë që ti po përpiqesh të ndërtosh tek vetja jote, krijoje hap pas hapi. Po çfarë ndodh tani? Se tani do kthehemi tek pjesa e rishikimit. Në qoftë se pra çdo lloj gjë që ti do të arrish në jetën tënde, një transformim rrënjësor i jetës. Do të zgjidhësh probleme, do të ndryshosh diçka të jetës jote, do çdo lloj gjëje që ti ke nevojë. Por nuk po arrin ta bësh dhe ke pengesa për ta bërë këtë gjë. Atëherë pengesa është rrugdalja. Dhe rrugdalja është faktikisht rishikimi. Dhe me rishikim, tani fillojmë tamam flasim tamam për rishikimin. Çfarë është rishikimi? Rishikimi është që ti një situatë nga e kaluara që nuk të pëlqen, në mendjen tënde ta përpunosh sikur ajo situatë ka ndodhur ashtu si ti do doje të kishte ndodhur. Tani, kjo është me specet dhe do shpjeguar, do kuptuar mirë dhe do shpjeguar mirë. Pse e bëjmë? Çfarë ndodh, domethënë, kur ne na ndodhin situata që nuk na pëlqejnë, e kaluara apo njerëzit apo rrethanat apo dhe vetja jonë, sepse sot kemi meditimin, e kemi për rishikimin për veten. Sot do bëjmë një meditim për veten tonë. Në qoftë se doni dhe një meditim për rishikim, për situata nga e kaluara, për të rishikuar situata apo ngjarje nga e kaluara që nuk ju pëlqen dhe doni të rishikoni në mënyrë pozitive, nëse doni një meditim për atë, mund ta bëjë ta hedh në YouTube, po më shkruani në komente kur ta postoj live-in. Më shkruani nëse doni ose jo. Po sot do bëjmë rishikim për veten tonë. Pra do rishikojmë sonte të gjitha ato pengesa që ne kemi tek vetja jonë dhe do i rishikojmë në mënyrë pozitive. Dhe me këtë lloj rishikimi ne do krijojmë një identitet të ri, një person të ri. Po çfarë ndodh tani? Përse është çfarë ndodh me rishikimin? Rishikimi nuk është mohim i realitetit. Sepse ja po e nis, po e marr hap pas hapi. Çfarë ndodh? Në të kaluar, njerëzit, situatat apo edhe vetja jon na zgjenin për diçka, na ndodh diçka që s'na pëlqen, dikush na thot një fjalë që s'na pëlqen. Vetja jon ka disa karakteristika që ne nuk na pëlqen, nuk kemi vetbesim, nuk realizojmë dot diçka. Gjëra që nuk na pëlqen. Çfarë ndodh, domethënë? E rëndësishme është që fillimisht ti ta kuptosh, ta pranosh të vërtetën. Pra ta themi të vërtetën ashtu siç është. Hapi i parë i teknikës së rishikimit është e vërteta. Domethënë është shumë e rëndësishme që ne mos ta gënjejmë veten dhe ta shohim të vërtetën në sy. Ta pranojmë atë. Pse e them këtë gjë? Sepse e zëm në qoftë se ti je në një punë dhe kjo punë nuk të pëlqen. Nuk të pëlqen kjo punë dhe nuk përshtatet me ty, nuk përshtatet, kushtet nuk përshtaten, nuk janë fair dhe fillimisht çfarë bën, okay, e shikon të vërtetën. Por nga që ti e shikon të vërtetën, e kupton të vërtetën, po kjo të dhëmb. Dhe kjo dhimbje, ky emocion, ti nuk do ta ndjesh. Dhe nuk, duke qenë se ti nuk do ta ndjesh këtë emocion, ti fillon të gjykosh. Fillon të gjykosh shefin, fillon të gjykosh kolegët, fillon të krijosh situata në punë, fillon ankesa. Sepse e pe të vërtetën, e kuptove që në këtë punë ti nuk ngritesh, në këtë punë ti nuk mund të shprehesh dot vetë, në këtë punë ti ke nevojë tani të gjesh një punë tjetër, ti ke nevojë të zhvillosh veten tënde diku tjetër. Dhe e pe të vërtetën, e kuptove, po dhimbja nuk do ta pranosh. Sepse do t'i shpëtosh në një farë mënyre. Po shpëtimi është në fakt tek e vërteta. Shpëtimi është tek pranimi i së vërtetës. Ndjeja të dhimbje, ajo 5 minuta zgjat, shko, as 5 minuta, do më thënë dhimbja për pranimin të vërtetës,
në organizmin ton biologjik zgjat vetëm 90 sekonda. Sepse kimikatet e ndjenjave në trup çlirohen dhe zgjatin në gjak vetëm për 90 sekonda. Keinat çlirohen 90 sekonda, pa ma atë inat po e mbajte më shumë se 90 sekonda thjesht je duke e krijuar vetë, domethënë duke e mbajtur gjallë vetëm me mendimet e tua. Tani çfarë ndodh? Domethënë në qoftë se ne nuk e pranojmë, atëherë fillojmë gjykojmë. Po gjykimi, çfarë ndodh tani me gjykimin? E pe punën që nuk të pëlqeu, por nuk po e pranon dot si gjë. Edhe tani po fillon po gjykon shefin, po gjykon kolegët, po vetëm po gjykon. Dhe kjo është diçka që nena bllokon. Nena krijon ngjecje. Dhe kisha shumë pyetje që kam ngjecur dhe ndihem e bllokuar, ndjenja e ngjecjes dhe ndjenja e bllokimit vjen vetëm sepse je duke gjykuar. Je duke gjykuar veten, njerëzit, situatën, pra ndjenja e gjykimit krijon ndjenjen e ngjecjes sepse nuk të lejon të veprosh. Domethënë çfarë bën? Siç an bëjmë ne kur ne gjykojmë. Kur ti gjykon në një farë mënyrë ti ja jep fuqinë tjetrit. Pra ti i thua shefit, domethënë në mendjen tënde se nuk ja thua tamam, ball për ball, duke i gjykuar shefin, duke i gjykuar kolegët, i thua atyre se ju keni fuqinë mbi mua. Pra mënyra se si ju veproni, se si ju silleni, ju keni tani fuqinë mbi mua dhe unë gjithë fuqinë time e marrë dhe ja u jap juve. Kjo të krijon mosveprim, kjo të krijon ngjecje, edhe kjo është pengesa. Pra për çdo lloj gjëje që ti do të realizosh në jetën tënde, është teknika e rishikimit sepse kjo e kalon gjykimin, e kthen në pranim, pra të pranojmë dhe të ta ndjejmë për momentin, thjesht ndjeje për momentin, o jam si jam. Nga një anë do vi një moment që do ta pranojmë të vërtetën sepse ishte edhe një koment, po mirë teknika e rishikimit, që një ngjarje e keqe që më ka ndodhur mua, a duhet ta fshi të kaluarën? Nuk fshi të kaluara. Me teknikën e rishikimit fshihet emocioni. Dhe ty të ngelet njohuria, urtësia dhe dituria. Për ngjarjet që të ka ndodhur në të kaluarën, çdo gjë që të kanë bërë të tjerë, ndonjëherë, okay, mund të kesh vepruar ashtu si ke vepruar, dhe ka ndodhur ajo që ka ndodhur, apo kanë bërë atë që kanë bërë, ti nga jo ngjarje, nga jo gjë që ka ndodhur, ke marrë dituri, wisdom, ke marrë urtësi, ti je një njëri që tani ka eksperiencë, disë si të veprojnë të artë, disë si të silët, po kjo urtësi, kjo eksperiencë, që ty faktikisht të ngrenjë në një nivel shumë të lartë, do më thëmë po ta mendosh të gjitha gjëra që ti ke kaluar, të gjitha gjëra që ke përjetuar, në krahasim me njerëzit e tjerë që nuk e kanë kaluar atë që ke kaluar ti, ty të vendos në një nivel shumë të lartë, sepse të tani ti di, ti ke eksperiencë, më thëmë, gjitha ato histori që ke kaluar, ty të mbushin plot me dituri, me urtësi. Në qoftë se dikush të pyet për diçka, ti di se si ti përgjigjesh, sepse çdo gjë e ke kaluar vetë. Po kjo urtësi, kjo eksperiencë, kjo fuqi që ti ke, të pengon të krijosh të ardhmen, pra të pengon të arrish të ky rezultati, të pengon të hidhesh, domethënë te rezultati, dhe të arrish atë sepse është emocioni. Domethënë ne na mban të lidhur emocioni, një emocion, domethënë ndodhin gjëra nga e kaluara dhe ne ndihemi të kapur nga emocionet, domethënë. E ndihesh keq, e kujton vazhdimisht atë që ka ndodhur, po pse më ndodhi kështu, pse më ndodhi ashtu, dhe ajo vazhdon të jetojë brenda teje. Dhe është ky emocion që nuk na lejon ne të ecim përpara. Nuk na lejon që ta transformojmë jetën tonë, transformojmë veten tonë apo situatën ku gjendemi. Pra, është ky emocion që nga një anë ne nuk mundemi ta pranojmë, sepse jo se nuk falim dot njerëzit, por ne nuk falim dot veten që pse e lejuam atë situatë të ndodhte. Ne nuk falim dot veten që pse unë kritikoj veten, pse unë nuk e arrit dot gjërat që dua. Ne kritikojmë shumë veten dhe prandaj këto emocione nuk mundemi që t'i ndjejmë, nuk mundemi që t'i pranojmë. Por unë ju them që vetë çelësi për të ecur përpara, për të shpërthyer, për të arritur gjithçka që ti do. Ai çelësi është te dashuria për veten tënde. Është tek pranimi i gjithçkaje që ti je.
sepse asnjë gjë që dikush të ka bërë, asnjë gjë që ndodh rreth rrotull teje, nuk mohon atë që ti je. Ti je, ti je, gjënia jote ekziston, nuk mundet njëri ty të mohoj si njëri. Nuk ka as nuk ka të drejtë, as nuk mundet, as nuk e ka këtë aftësi. Një rezultat që se ka arritur, një dështim, një shef i keq, një koleg që s'të pëlqen, asnjë njeri nuk mundet të mohoj atë që ti je. Sepse qenia jote, shpirti jot, vetja jote ekziston. Edhe brenda teje ka pasuri pafund. Ti ke mundësi pafund brenda teje për të realizuar. Ke eksperiencë, ke shumë vlera. Vlerat që ti ke si njeri nuk ti mohon asnjëri, sepse asnjëri nuk depërton dot brenda teje, absolutisht jo. Nuk mundet asnjë njeri që ty të prek në asnjë lloj forme. Sepse i e ti zoti vetes tënde, të gjitha emocionet i e ti që i krijon, çdo lloj emocioni, faktikisht jemi ne që e ja lejojmë vetes ta krijojmë brenda nesh. Po çfarë ndodh kur ne nganjan, kur ne gjykojmë, ti e lejon atë një, e lejon atë situatë të të thotë në një farë mënyre që okay, nuk e fuqi, okay, nuk bëhet më. Po në momentin që ti fillon rishikimin, shiko tani, rishikimi bëj edhe me gjëra të vogla. Në qoftë se nuk arrin do ta bësh me gjëra të mëdha, bëje me gjëra të vogla. Në qoftë se ti shkon, qoftë edhe në për kafe dhe të flet keq kamarieri. Ti ndihesh keq pse më foli keq kamarieri. Çfarë të bësh? Kur të shkosh në shtëpi ose para se të flesh, rishikoje situatën. Shikoje për shembull që, okay, vajte në kafe dhe nuk të foli keq kamarieri, të foli shumë mirë. Dhe kjo çfarë bën? Po ama nga ana tjetër, në atë restorant mos shko më. Kështu që nuk është se ti fshive memorien e ke, eksperiencën e ke, urtësinë e ke për të mos vajtur më atje, për të mos u marrë më me ato, për të mos ta futur më veten ato lloj situatash. Pra dia është, po çfarë bëre ti me rishikimin? Me rishikimin ti krijove brenda teje, nuk e lejove atë njeri që të krijonte një emocion brenda teje, nuk e lejove të kaluarën të krijonte një emocion brenda teje, një emocion negativ. Pra rishikimi çfarë bën? Krijon një emocion pozitiv. Dhe kur ju ta bëni teknikën e rishikimit, pra që të rishikoni një ngjarje që nuk ju ka pëlqyer, ta rishikoni dhe shifeni ashtu siç ju do doni të kishte ndodhur, shifeni me një emocion pozitiv. Dhe këtë emocion pozitiv ndjenjeni brenda jush, ndjenjeni komplet në trupin tuaj, ndjenjeni sikur është duke ndodhur tani, ndjeni falënderimin, mirënjohjen, atë çlirimin, dhe në këtë lloj forme ti çliron veten tënde. Ti liron veten. Sepse nuk nga një anë, ne në momentin që ne gjykojmë apo lejojmë të gjitha ato ndjenjat negative të na shoqërojnë, ne lejojmë ambientin e jashtëm, lejojmë të na ndikojë, lejojmë të tjerët, lejojmë gjithçka të jashtme të na ndikojë emocionet tona të brendshme. Të ndikojë jetën. Po pse duhet që dikush të pengojë të arrish atë që ti do? Pse diçka e jashtme duhet patjetër që të krijojë ato emocionet që ti nuk do? Qoftë edhe gjendje të brendshme, janë, domethënë armiqt nuk janë vetëm të jashtëm, janë të brendshëm. Domethënë sado që të jetë, gjendje shëndetësore, gjendje që ti ndjenja brenda teje, mund t'i rishikosh, mund t'i revizionosh, mund t'i kthesh në ndjenja pozitive, po hap pas hapi. E di që kjo gjë nuk bëhet brenda natës, po bëhet me kalimin e kohës, ditë pas dite. Sa më shumë që ti punon me veten dhe nisë me pak. Në qoftë se të ndryshosh rënjësisht, është të duket e vështirë, niste me pak, sa do pak që ti mundesh. Dhe do shikosh ndryshime çdo ditë më shumë. Domethënë, kjo është domethënë ndjeje. Pranoje veten plotësisht. Domethënë, hapi i parë ishte ta shikoje të vërtetën në sy, edhe nuk kemi pse harojmë, nuk kemi pse fshijmë të kaluarën, sepse ajo është dhuratë nga njëse na ka dhënë një eksperiencë shumë të mirë. Nuk kemi pse mohojmë të vërtetën, pasi e vërteta na ndihmon që ne të transformohemi, të japim një ndryshim në shoqëri. Gjërat për shembull që në shoqërinë nuk na pëlqejnë, nuk kemi pse i mohojmë, pse do të mohojmë gjërat që s'na pëlqejnë, do ta ngrim zërin, do të flasim për gjërat që s'duam. Në fund fundit
shoqëria prandaj ka evoluar dhe ka zhvilluar sepse një njeri ka parë diçka që s'i ka pëlqyer edhe ka thënë, kjo s'më pëlqen. Sido që të jetë qoftë në rang ndërkombëtar apo në rang personal, kjo nuk më pëlqen. Pra, një njeri është ngritur, ka qëndruar për vlerat e veta, për pozicionin e tij, ka mbrojtur veten e vet dhe ka thënë të vërtetën në sy. Kështu që e vërteta është ajo tek e cila ne bazohemi. Po pastaj, këtë të vërtetë ti e pe nuk ke pse e lejon të të ndikoj ty si njeri. Në qoftë se ne duam transformim në shoqëri, në qoftë se ti do ndryshim në jetën tënde, nuk ke pse e lejon që këtë të vërtetë që ti tani pe, nuk ke pse e lejon të të skllavëroj. Sepse është pikërisht kjo që bëjmë ne. E shohim të vërtetë, po pastaj stepemi. Nuk dim se çfarë të bëjmë pastaj. Çfarë të bëjmë pastaj është kjo. Ta pranojmë. Dhe unë do të shpjegoj për veten tënde tani. Çfarë do të thon pranim? Pranimi vet i plot i vetes tënde, që pavarësisht gjithçka e të jashme, sido që të jetë situata jashtë, sido që ti të sillesh, çdo lloj gjëje që ti të ndodh, ti ta pranosh veten tënde. Dhe në çastet e tua më të ulta, në ndjenjat e tua më të ulta, ti ti thua vetes unë të dua son. Ta shohësh veten, mund ta shikosh edhe veten nga një pozicion nga lart. Mund ta shikosh si ose si një film, ose mund shife veten ose ndjeje trupin tënd, ndjeje trupin. Se ne ndonjëherë humbasim komplet na duket sikur nuk ekzistojmë më kur ndodh diçka e keqe, sikur humbim komplet nga ekzistenca. Ndjeje trupin tënd, ndjeje zemrën tënde. Foli vetes në emër, shikoj veten në pasqyrë. Thoj unë të pranoj pavarësisht gjithçkaje. Unë të pranoj edhe në qoftë se s'ke vetë vlerësim, unë të pranoj edhe në qoftë se të thon fjalë të këqija, unë të pranoj çdo lloj gjëje që të të thon. Ja u përpoqe për diçka dhe nuk doli dhe nuk të pranuan. Punë e madhe, unë pranoj veten time. Ti ke nevojë të pranosh veten tënde. Dhe kjo është hapi se si ne i qëndrojmë të vërtetës tonë, duke pranuar veten tonë. Pra hapi parë është e vërteta, hapi dytë është pranimi. Dhe çfarë rëndësie ka pastaj nëse çfarë jete do bësh? Çfarë jete do bësh nëse ti nuk e pranon veten tënde? Nëse jeton gjithkohës për të kënaqur në një farë mënyre punën, kolegët, situatën, shoqërinë, familjen, ata do familja për shkak të pranoj, nuk është se nuk të pranojnë. Do vi një moment, bëj një rishikim, rishikoje sikur të pranojnë, edhe shiko se si ndryshon situata. Po situata do ndryshojë vetëm në momentin që ti e pranon veten tënde, pavarësisht gjithçkaje. Edhe sikur ti të mos ta arrish atë që do, edhe sikur ti mos jesh i suksesshëm apo i organizuar apo me vlerësim apo i turpshëm, edhe sikur ti t'i kesh to tani në këtë çast, a e pranon dot ti veten tënde? A i jep dot ti vetes tënde dashuri pa kushte, pa fund? Edhe ky është çelësi. Një dashuri e madhe për veten tënde. Dhe dashuria është ajo e cila vë tani në lëvizje ndryshimin. Sepse ti nuk ndryshoje dot pa e pranuar veten tënde. Ta siguroj unë, sepse thell brenda teje, ti do ta pranosh veten tënde. Thell brenda teje, ti do ta duash veten tënde. Kush nuk do të donte? Dhe kjo është ajo e cila ty të lëndon më shumë. Sepse dhe kisha shumë tek pjesa e pengesave, kam pengesë nga emocionet e njerëzve apo nga mospranimi i njerëzve. Pse e kërkon nga njerëzit? Sepse nuk arrin dot që ta pranosh veten tënde dhe do patjetër nga të tjerët, e do patjetër që dikush duhet të ndihet mirë. Pse do të tjerët të ndihen mirë? Qose duan të ndihen keq, lëri të ndihen keq. Po kjo të e di pse të ndikon, sepse ti nuk mundesh ta pranosh veten tënde. Dhe sa më shumë që të punosh me këtë pjesën dhe do e bëjmë sonte në meditim. Sonte në meditim kemi hapi parë është pranimi vetes dhe në hapin e dytë kemi integrimin e ndjenjave të reja që ti do të kesh. Po vetëvlerësimin, vetëbesimin, mungesën e frikës, më thënë guximin dhe gjithçka të mirë, çdo lloj gjëje, çdo lloj atributi të mirë që ti do të kesh në veten tënde, do ta bëjmë në pjesën e dytë të meditimit. Po ti nuk mundesh ta bësh këtë pjesë të dytë pa pranuar të gjitha anët e tua që deri tani, deri në këtë moment nuk i ke pranuar. Sepse ne e kalojmë gjithë jetën tonë duke luftuar veten, duke luftuar atë që jemi. Nga që nuk na kanë pranuar, është si është, domethënë ka ndodhur si ka ndodhur, është realiteti.
Po, tani është qasti jo që të pranosh vetën tënde. Po dhe ti thua, po si munde mund ta pranoj vetën time, sepse kam mendime negative, kam këtë, kam atë, vetëm një qast. Bëhe për vetën tënde, vetëm një qast. Dhe do shikosh që është ky pranim që do ndezi atë zjarin e ndryshimit. Sepse nuk munde është të ndryshosh pa e pranuar vetën tënde. Është një halk shumë, shumë, shumë e rëndësishme. Pasi ti nuk mundesh të kesh dot besim tek vetja jote pa e pranuar veten tënde. Në momentin që ti e pranon atë që je, me gjithçka, atëherë ti krijon brenda teje një ndjenjë të jashtëzakonshme besimi për veten tënde, sepse thua, wow, unë e pranova veten time ashtu si jam. Unë pranova gjithçka tek vetja ime, pranova edhe sikur e pranova, edhe sikur të dështoj, pranova edhe sikur çdo gjë që të bëj, pranova gjithçka. Atëherë në këtë çast ty të lind një besim jashtëzakonshëm. Çfarë është ky besim brenda teje që lind? Është besimi se çdo gjëje që ti tani të bësh, në të ardhmen, çdo gjëje që ti të thon, çdo gjëje që të përballesh, ti e kuptove se më në fund ti do jesh aty për veten tënde. Në atë çast të pranimit, ti e kuptove se wow, unë jam këtu për veten time, më në fund. Më në fund dhe s'kam nevojë për asgjë të jashtme tani. Tani çdo gjë e bëj për qejf. Çdo gjë e bëj për kënaqësinë time, çdo gjë e bëj për të zhvilluar. Gjithçka tjetër që unë tani do bëj do jetë për qefin tim. Dhe të ikën frika, të ikën frika, të ikën turpi, të ikën gjitha gjërat, sepse ti e pranove veten tënde. Dhe duke qenë se çdo gjë ndodh brenda vetes tënde, në momentin që brenda vetes tënde ka vetëm dashuri dhe pranim për atë që je, pavarësisht gjithçkaje, atër ti gjithçka do realizosh, sepse nuk ke më frikë. Pse kishe frikë nga dështimi? Kishe frikë nga dështimi sepse po të dështosh, nuk do të mendoje, nuk do të pranonin të tjerë, dhe duke mos të pranuar të tjerët, ti nuk pranon veten tënde. Duke ta hequr dashurinë të tjerët, ti ja heq dashurinë vetes tënde. Duke u ndier të keq të tjerët, ti ja heq ndjenjat e mira vetes tënde. Këtë bëjmë. Prandaj ne kemi frikë nga rezultati. Prandaj kemi frikë, domethënë, të bëjmë gjëra, sepse e dim po sikur ti bëj ato gjëra dhe mos dali kështu, mos dali ashtu, dhe nga ajo situatë tani un do ja heq vetes gjithë mbështetjen, gjithë dashurinë, gjithë mirëkuptimin. Dhe çelësi që ti ta arrish gjithçka dhe të heqësh komplet gjithë frikën, gjithë turpin, gjithë inatin, komplet çdo gjë, është pranimi. Domthon, çelësi është i gjithë ky proces në fakt, që të pranosh të vërtetën, ta pranosh veten tënde, të japësh dashuri pafund. Dhe kjo bëhet hap pas hapi. E kuptoj që nuk bëhet për një herë ndoshta, po bëhet hap pas hapi. Për shembull, në momentin që dikush ty të thotë fjalë, të acaron, dhe ti ke imagjinoj, me bëjmë në këtë moment, për shembull si ushtrim. E bëjmë si ushtrim, se ushtrim për të aktivizuar çelësin. Përqendrohemi tani në këtë moment. Imagjino sikur dikush ty të thot diçka, ose mendon një ngjarje që dikush të ka acaruar, të ka mërzitur dhe të ka shkaktuar në një farë mënyrë një lloj emocioni negativ tek vetja jote. Kur kjo gjë ndodhi, kur kjo përplasje ndodhi, brënda tete, vetja jote, ti si unë ndjeve? Unë ndjeve i sulmuar, unë ndjeve i gjukuar, unë ndjeve i gënyer, ndjeve shgënjim, ndjeve braktisje, cila është ndjenja që ndjeve, brënda vetes tënde, nga jo ngjarje që ndodhi. Dhe tani, këtë ndjenjë, që ti po ndjenë, tani në këtë qast, mendoje si kur këtë ndjenj, e ka një fëmijë vogël. Dhe ky fëmijë vogël mund të jesh ti, kur ke qenë i vogël, ose mund të jetë një fëmijë që është në familjen tënde, ose mendo, ndoshta më mirë mendo për veten tënde kur ke qenë i vogël. Dhe ky fëmijë të vjen, është aty. Dhe ka këtë ndjenjë. Mund ta ndjesh edhe brenda teje. Këtë fëmijë të vogël mund ta ndjesh edhe brenda teje. Është pjesë e shërimit të fëmijës së brendshëm. Pra në këtë çast që ndodh kjo gjë,
ndodh kjo gjë dhe ti u ndjeve, ashtu, për kjo fëmi u ndje i sulmuar, u ndje i gjukuar, u ndje, cila është ndjenja. Tani këtë ndjenjë që ty të del në këtë qas, në këtë moment, këtë ndjenjë, a mundesh ti ta pranosh veten tënde me këtë ndjenjë? Dhe këtë e kuptojmë shumë mirë tek një fëmi, këtë fëmi të vogël që ka këtë ndjenjë, a mundesh ti ta pranosh? Dhe ti thuash, pavarësisht gjithçkaje unë të pranoj, pavarësisht gjithçkaje unë të dua, do jem aty për ty, dhe do t'jap çdo gjë që ti ke nevojë, mbështetje, dashuri, përkushtim, unë jam aty për ty. Këtë fëmi të vogël, shife një fëmi të vogël, tamam, ndjeje që i ke aty. Dhe ky nga ato situata, nga ato ngjarje që i kanë ndodhur, mund të ndjej çdo lloj ndjenje, gjykim, sulm, minat, mëri, braktisje, mashtrim. Tani këti fëmije të vogël, ti nuk është se do ja hiqje dashurin, nuk është se do i thoshe që ti e ke fajn, që gjitha të gjëra ndodhen, nuk do ja hiqje dashurin. Pas ti fëmije të vogël, nuk do i thoshe që o bobo që të bën, nuk do ja bëje këtë gjë një fëmije. Apo jo. Kështu që dhe vetes tënde, ndjej këtë fëmi brënda vetes tënde, sepse ti je, koha nuk ekziston. Koha në dukje ka kaluar, po ne brënda jemi të njëjtët. Ti je. Dhe thoj, pavarësisht gjithçkaje, okej, unë e pranoj situatën, e pranoj ato që ndodhi, e kuptoj, e shoh të vërtetën, edhe e ndjej këtë ndjenjë. Ndihemi sulmuar, ndihemi braktisur. Ndihem që më ul vetbesimi, më ul vetvlerësimi. Ndihem sikur tani nuk e bëj dot. Nuk e eci dot përpara. Tani çfarë do t'i thuash ti vetes tënde? Në këtë moment thuaj, pranoj veten tënde. E pranoj këtë ndjenjë. Lejo të kaloj në zemrën tënde. Ndjeje plotësisht, ndjeje që gjithçka është okay. A mundesh të ta pranosh, t'i japësh vetes dashuri, dhe thuaj që të dua plotësisht, pavarësisht gjithçkaje, pavarësisht kësaj ndjenje, unë të dua. Dhe shife veten tënde. Nuk ta heq dashurinë, por herë të parë ndoshta në jetën tënde, thuaj vetes tënde që unë nuk ta heq dashurinë. Sido që të jetë, sido që të shkojë situata, me këto ndjenje, unë të pranoj plotësisht. Të gjitha ndjenja që ke, unë i pranoj. Dhe ndjenje tani në këtë qast. Ndjenje të gjithë tani atë pranimin, që ti je me vetën tënde, që asgjë në më nuk ka rëndësi, që më në fund ti dhe vetës, dashuri, mirë kuptim, që gjithë e paqen brënda teje, pas kaq kohë që kishe kërkuar paqen, jashtë, ti e gjithë e brënda teje, në këtë qasë, në këtë moment. Thoj vetës unë të pranoj plotësisht. Dhe nuk është faj jotë, sepse nuk është faj jonë. Pavarësisht se nuk të kanë kërkuar asë njërë falje, thoj vetës që të kërkoj unë falje, sepse ne kemi nevojë të na kërkojnë falje. Thoj që tani jam këtu për ty. Nuk të braktis më, nuk të lë më, nuk të gjykoj më, nuk të sulmoj më. Nga ky çast tutje ti je i mbrojtur, nga ky çast tutje jam unë për ty. Dhe për ty nuk kam më frikë, nuk kam më merak, nuk kam më as edhe një gjë. Sepse, e di pse? Tani ti e kuptove. E kuptove se çfarë duhet të bësh. Dhe kjo është ajo që ke nevojë të bësh. Në momentin që del emocione. Dhe është proces. Kemi nevojë të jemi të ndërgjegjshëm, që edhe gjatë ditës, në qoftë se ndodh diçka që nuk të pëlqen, kalon në pranim. Në qoftë se të bëjnë diçka që ti nuk e do që të ta bëjnë atë gjë, dhe të mërzit, çfarë të bësh, ky është procesi. Kuptohet të vërtetën, nuk e pse të falësh personin, apo ta lejosh prapë të thyej kufit, të më thënë që ke vendosur,
nuk është puna, do më thënë aty, po është puna që atë emocion brënda teje që u kryua, që doli, aji emocion brënda teje, kur ndodhja jo gjë, të pranohet nga ty. Nga ty në rast të parë, pastaj nga nuk ka rëndësi, do më thënë, gjëllë gjë që ndodhë jashtë. Atë emocion mos e shtypë. Po për momente, vetëm aqë është 90 sekonda. 90 sekonda, ndjeje, qëndro me atë emocion dhe thoje vetës që të dua, të pranoj plotësisht, jam këtu për ty. Dhe, çfarë ndodh, ti po jep vetës lirin. Ky është procesi që ti jep vetës lirin. Ky është procesi që ti e zgjidh komplet gjithë situatën. Nuk do ndihesh më i bllokuar, nuk do ndihesh më ngecje, nuk do kesh më pengesa, sepse po bëhesh aleat i vetes tënde. Dhe çfarë ndodh pastaj, pasi ta ndihesh të ndjenjë, aq 90 sekonda, nuk ka nevojë që të rini me orë të tëra, po mundeni t'ja dini edhe për 90 sekonda. Dhe pastaj do jetë një proces që e mëson edhe e bën gjithmonë. Domethënë ti e bën gjithmonë që e pranon veten tënde. Sepse e ke të mësuar. Sa më shumë që ta bësh, aq më shumë e mëson, aq më shumë ndërton rrugët e reja nervore. Çfarë të bëjmë pastaj, pasi e kemi pranuar, ajo që do bëjmë ne duhet ta rishikojmë si ngjarje. Pra ta rishikojmë. Edhe një herë, nuk them të shkojmë të pajtohemi me atë që ndodhi. Ne kemi nevojë që të qëndrojmë për veten tonë, kemi nevojë të vendosim kufi. Po them rishikim për veten tënde që të fshish emocionin negativ, të çlirosh emocionet negative nga vetja jote, që të mos i mbartësh, sepse në qoftë se ndodh një ngjarje e keqe dhe të krijohet një emocion negativ, ke nevojë ta pastrosh dhe ta çlirosh që të mos ta mbartësh dhe në ditët në vazhdim apo në muajt në vazhdim. Dhe kjo të çliron emocionin, të bën të lirë. Pra rishikoje ngjarjen që ndodhi, e zëm dikush të thot diçka. Ti pasi ke kaluar në këtë proces të pranimit, tani imagjinoje sikur në darkë, ndoshta para se të flesh, sikur ky person nuk e tha atë gjë, ose në qoftë se ti nuk ktheve përgjigje ashtu siç ti do doje të kishe kthyer përgjigje, imagjinoj veten sikur e kthen atë përgjigje që do të kishe kthyer. Në qoftë se bën një iniciativë dhe ajo është dështime dhe të krijon emocion negativ, në darkë, rishikoje. Imagjino sikur okay, në rregull, bëra atë gjë dhe ajo ishte një sukses. Kjo të krijon një emocion pozitiv dhe ndjenjën e suksesit krijoje brenda teje, sepse ka shumë rëndësi ndjenja, sepse ne krijojmë vetë jetën tonë, shëndetin, situatën nga ndjenjat. Pra kjo të çliron nga ndjenja negative dhe të krijon ndjenja pozitive. Po kjo bëhet vetëm në qoftë se ti e ndjen. Pra kur e bëri shikimin e ngjarjes, ndjen emocione pozitive. Ndjen, wow, sa mirë që është, si shkoi, u përgjigja shumë mirë edhe për shembull kjo sugjerohet shumë për ta bërë me fëmijët, sepse në qoftë se mua më keni pyetur shumë çfarë të bëj me fëmijët, në qoftë se nuk ka nevojë që fëmia patjetër të meditojë kur është i vogël, kjo është një teknikë jashtëzakonshme për fëmijën. Për shembull, në qoftë se fëmia gjatë kopshtit apo gjatë shkollës kur është i vogël, zihet me një shok. Edhe ty në darkë të vjen dhe ti e pyet, për shembull, në darkë kur je duke e vënë në gjumë fëmijën. E pyet si shkoi dita sot, edhe ai ty të thotë, "O ma, po unë u zura me këtë." Edhe nuk u ndjeva mirë. Edhe ndodhi kjo dhe unë i thash këtë gjë. Tani, çfarë do t'i thuash ti fëmijës? Do t'i thuash, "OK. Në rregull, tani këtë ngjarje neve do ta rishikojmë prap. Do ta mendojmë sikur kjo ngjarje, sikur kjo ngjarje në qoftë se do ndodhte prap, ti mendoje ndryshe. Sikur kjo ngjarje të ndodhte prap, thoj, çfarë do thoshe ti, çfarë do bëje ti, si do silleshe, si do ndiheshe?" Dhe ai mund të thotë, "Po jo, se unë nuk do zihesha më." Shumë mirë. Atëherë, ta imagjinojmë këtë situatë, thoj fëmijës, sikur të ndodhte prap, sikur të thon këto fjalë, ti çfarë do i thuash? Edhe bashkë me fëmijën krijoni një skenë të re, krijoni një histori të re, që ai në të ardhmen ta di se si të veproj, të krijoj rrugë të reja nervore, plus edhe të çlirohet nga emocioni negativ. Por nga ana tjetër, të mos ta haroj atë që ndodhi, sepse ajo që ndodhi i krijon eksperiencë për jetën dhe e mëson.
Pra, teknika e rishikimit mund të përdoret shumë mirë edhe me fëmijët, edhe në qoftë se nuk meditojnë, me një bisedë që bëni përpara se ai të flejë. Kjo e çliron fëmijën nga emocioni negativ. Nuk e lejon që emocioni negativ që ai uzon në shkollë ose që mori një notë të keqe, thoj imagjinoj që ke marrë notë të mirë, ndihi që ke marrë notë të mirë. Mendoj që herës tjetër do marrësh notë të mirë. Po normal, nuk duhet anashkaluar dhe arsyet pse s'mori notë të mirë, domethënë ato janë gjëra që ju i dini shumë mirë dhe nuk duhet të futem te këto pjesë sepse edukimi i fëmijës është shumë i gjerë, po them thjesht për emocionin, që mos t'i krijohet emocion fëmijës që ua mora notë të keqe dhe tani kam vetë besim të ulët. Thoj që ndjeje një ngjarje, një histori që ti ke marrë notë të mirë. Dhe thjesht ta ndjej dhe ta imagjinoj. Çfarë ndodh me këtë lloj forme, duke imagjinuar dhe duke rishikuar ngjarjen, ti brenda vetes tënde, edhe fëmia, po rikthehemi tek ne, brenda vetes tënde, ti fillon të krijosh një identitet të ri. Për shembull, nëse ndërmore një situatë dhe nuk arrite sukses, në dark, imagjino suksesin, imagjino që ke bërë diçka dhe ke arritur suksesin. Mund të jetë ajo ngjarje, mund të rishikosh atë ngjarje specifike që ka ndodhur ajo ngjarje dhe ti ke arritur suksesin. Dhe ky quhet rishikim. Nëse ti e mendon për një ngjarje në të ardhmen që do ketë sukses, ai quhet manifestim. Po nëse e bën për një ngjarje të së kaluarës, edhe e rishikon me syrin imagjinatës, atëherë ky quhet rishikim. Por është në një farë mënyre funksionon njësoj me manifestimin, madje është edhe më i fuqishëm sepse të çliron nga emocioni dhe krijon një identitet të ri. Çfarë ndodh kur ti fillon dhe imagjinon një situatë që e ndërmore dhe në të vërtetë patë sukses, krijon vetbesim tek brenda, krijon vetbesim brenda teje, largon ndjenjën e dështimit dhe nga ana tjetër nuk haron, sepse është shumë e rëndësishme që ta theksoj pjesën që nuk fshihen memorjet, po fshihet emocioni. Pra, të gjitha gjërat që ti mësove nga ajo që bëre dhe dështove, të gjitha gjërat që mësove do ngelen aty. Pra imagjino se çfarë dhuratë ti tani i bën vetes. Ti ke edhe mësimin, ti ke edhe emocionin pozitiv. Ti ama edhe ke rikrijuar veten, një identitet të ri, ti ke krijuar dhe ke transformuar veten tënde dhe emocionet e tua. Po çfarë ndodh nëse ti brenda vetes tënde krijon emocione të reja dhe ndjenjë të reja dhe mendime të reja? Atëherë ti do fillosh të krijosh një jetë të re, do të çlirohesh komplet nga çdo lloj pengese që të mbante, sepse ditë pas dite ke krijuar një identitet të ri dhe ky identitet i ri do të japë një jetë të re, sepse nuk ka se si të jetë ndryshe. Një njeri i cili ndihet mirë nuk ka se si të krijojë një jetë të keqe. Kështu që një njeri i cili ndihet i suksesshëm, ndihet do shkojë, do shoqërohet me njerëz të suksesshëm, do ketë një shoqëri që do ndihmoj të ecë përpara, do lexoj libra se si të menaxhoj një biznes apo si të rrit një biznes, do bashkëpunoj me njerëz që dhe do krijoj një skuadër që e mbështet. Pra, është njeriu dhe pastaj është jeta. Do me thënë, ne nuk e krijojmë do të jetën pa ndryshuar ne si njerëz, sepse do krijojmë edhe sikur situata të ndryshonte. Unë e thash edhe sikur të ikësh nga i vend të emigrosh, do biesh në të njëjtat ndjenja, do fillosh të krijosh të njëjtat situata, pse? Sepse është njeriu që s'ka ndryshuar. Dhe ndryshimi është pikërisht me pranimin, do me thënë, të shikosh të vërtetën në sy, ta pranosh, ta ndjesh brenda teje. Edhe pas e ta rishikosh. Ta rishikosh komplet dhe të krijosh një të reja brenda te, të krijosh një emocion të ri, dhe nga ky emocion i ri kanë për të ardhur, do fillosh të veprosh, do veprosh ndryshe. Nuk ka si të jetë, sepse beson në këtë moment, në çastin që ti rishikon një ngjarje dhe e shef që, okej, në regull, unë pata sukses, gjithçka shkoi shumë mirë. Atëherë ti ke eksperiencën, ke dijen, po s'ke emocionin negativ, ke emocionin që çdo gjë është e mundur, ke emocionin që gjithçka mund të realizohet. Atëherë imagjino se sa e fuqishëm që je me këto ndjenja, me këto emocione, me këtë dituri që ke fituar. Ti je më i fuqishëm se çdo njeri tjetër, sepse të tjerët nuk e kanë kaluar atë dështim që ke kaluar ti. Të tjerët nuk e kanë
nuk kanë arritur të tejkalojnë emocionin ashtu siç e ke tejkaluar ti. Dhe kjo teknik, pra rishikimi, të të bën fringotëri, si të thuash. sikur zëre se s'ka ndodhur, ama ti ke informacionin se çfarë nuk duhet të bësh në të ardhmen. Kjo ishte. Atëherë, ne do vazhdojmë me meditimin. Edhe, të meditimi është për pranimin e vetës, fillimisht, pranimin e gjithçkaje. Unë po i hap pak njëherë komentet, edhe nëse ka ndonjë pyetje, po besoj çdo gjë ishte e qartë. Atëherë, po hapa kompjuterin. Okej, në rregull. Po hap dhe muzikën. Okej, super. Atëherë, sot është meditimi për rishikim të vetes tonë, i cili fazën e parë ka pranimi, do të thënë do shkojmë në zemër, do futemi thellë në zemër, do bëjmë të ngjashme me atë meditimin, diçka e mrekullueshme, po më ndodh tani, do futemi thellë në zemrën tonë, dhe do lundrojmë në zemër, dhe do e bëjmë me shtresa, do e them në fillim futu pak më thellë, pasaj futu pak më thellë, pasaj relaksohu aty, futu pak më thellë, akoma më thellë, edhe do ju relaksoj në zemër në fillim, dhe aty në zemër do pranojmë në fillim veten, pra ato ushtrimin që ne bëm, ato ushtrimin që ne bëm për të pranuar veten, do e bëjmë edhe në meditim. Ti tani e di se cilat janë gjërat që duhet të pranosh, dhe pas pranimit do vazhdojmë te krijimi i identitetit të ri. Do ju udhëzoj unë se si atë identitet e integroni tek vetja juaj. Në regull, atër fillojmë. Okej. Ullur.